Shkolla nëndëvjeçare Lidhja Prizrenit me ekipin e voleybollit për vajza dhe gjimnazia Avzinela me ekipin e voleybollit të djemve u shpallën kampion të Shqipërisë në voleyboll në kampionatin e organizuar me ekipet e shkollave në shkallë vendi. Por ekipin e djemve u rezervua një pritje veçantë nga nxënës e mësues të gjimnazit Avzinela. Kapiteni i ekipit të voleybollit Fatjon Noka tha se gara ishte shumë e vështirë, por fal përgatitjes dhe trajnerës, gjithçka shkoi shumë mirë duke u kthyer me trofe në Kukës. Por ne do të thotë shumë gjë e madhe se kena punu që 2 vjet për që ditë edhe i arrit të qëllimit që bom me emocionet e tona, po i arrit të qëllimit. Ne fandelerë me zyrsholë që adhonën si trajnirë si kena pas, drejtoreshën, kërët stafin, në bështetis si kena pas. Synimin dhe ekipit janë për prapë për vitin tjetër për ma fitu si kampiona, se ja vlejmë me fitu se e meritojmë se kena punu për që ditë. Për trajnirët e ekipeve të vajzave dhe djemve, Olsa Dhano e Vojsada Salaj, titujt kampionët Shqipërie, ishin fryti një punët të jarëzakonshme e përgatitje e përgjat një viti. Ishte shumë e rëndësishme, sepse brenda një viti ne kemi mund të gjithë Shqipërinë, qunat kanë derdhur djersa u shpërblye në fund me fitore, jam shumë krenare për edhe djem, por edhe vajzat, si nën kampione, ju uroj sukseset më teshme, shpresoj të cilin sa më shumë kupa në Kukës. Kjo ishte një knajsi shumë e madhe për ekip, për Kuksin, për shkollën e lidhjes dhe për gjithë kuksianët në përgjithsi. Dje kishim finalen me ekipin e Korçës, që fituam 2-1 kundër atyre. Ishte një ndeshje gojja e fort dhe me shumë emocione, pasi kjo është herë e parë për vajza që marrin pjesë në evente të tilla me kaq shumë tifoz, me kaq shumë vëmendje dhe arritëm t'ia dilnim shumë mirë, realisht. Jolca Gashi, drejtori i gjimnazit Avzinela, veç falënderimit tha se do të ketë gjithnjë mbështetje për vlera të tilla që bëjnë krenare jo vetëm shkollën, por edhe Kuksin. Është një gëzim i papërshkrueshëm sot. Ne po presim kampionët tonë që na kanë bërë krenar dhe na kanë nderuar duke u shpallur kampion Shqipërie. Kjo është një fitore e merituar, fal punës së palodhur të mësuesve Olsa Dhanës dhe nxënësve njëkohësisht. Unë gjej rastin t'i falenderoj dhe t'i uroj sukses e paqen gjithmonë. Është një kthim në traditën tonë të voleybollit në rrethin e Kuksit dhe mendoj se kjo do të zgjasë gjithmonë. Ekipi i vajzave të lidhjes shqiptare të Prizrenit u shpall kampion Shqipërie pasi mundi në finale shkollën nëntëvjeçare Dritora Golli të Korçës, ndërsa ekipi i voleybollit për djem i gjimnazit Avzinela mundi në finale ekipin e gjimnazit Halit Berzeshta të Elbasanit.